Kjo është ngrosa që në faktu unë do lesot para derës e Ministrisë Arsimit. Ne i përpjekje që ndoshta kjo ngrose e vogël, si që mund të ashini, do i ndimoj ata që të sigurojnë në shkolla pak, pak ngrotësi në këto ditë tëftot a dimri, a cari. Do shkojnë, shkojnë aktivistët para Ministrisë Arsimit dhe do i thonë? Ja! Gjevje, <laughs> si e keni parë gjithë të situatë, mund të mbyllën shkollat si pas jurë si aktivistë që i keni ndjekur qërësit e arësimit, Ta prej kohës, duke qënë edhe pjesë e bordit komtarë studentor, keni qënë disi edhe më të afert në dajkëture politikeve që meren, në vendimeve që meren nga Ministri Arsimit për qështet në ndryshme. Ju duket e arsyeshme që në këtë vit në 2022 në flasim akoma për ngrovje në shkolla? Jo, mua nuk duket farë e më duket fare arsyeshme, po më përës është mua, gjithë si, uh, unë në shofë pak situatën të, uh, të ngatruar, me thënë të drejtën, sepse Ministria në momentin e shëndetsis në këtë rast, momentin që e, pare një viti pra bënte të luft për të mbajtur shkollat online, sepse ishin ato raste që ishin, ndërkoj që sot që po themi kam shumë raste e, dhe e, shifrat janë më të larta etjer, etjer, e tjere e tjere, shkollat janë bëhen do më thënë me prezencë fizike dhe më, më, më bëm pa kurios kjo absurditeti ndo njerë në vendime që meren. Përsa i përket pastaj, kësaj pjesës së ngrojes, e, ngroja shumë shumë problem e, në për shkolla, në shumicën e shkollave, unë jam nga qyteti Gramshit për shembu, kër isha në gjimnaz në nëndvjeqare, ne ngroheshi me sobë me dru. E, në shumicën e shkollave është e njëjta gjë, e, në disa shkolla nuk ka fare ngroje, Kështu që është një situatë dramatike në Shqiprin... Pra, Ministria për ti, për të fsheur, po themi, uh, pafcine vetë në këtë pikë, për të siguruar ngrohje në shkolla, e mbulon duke thënë, me është fëtot ju rinin në shpisot, edhe nesër mbulon, dhe pas nesër. E mbulon edhe një pafë tjetër, duke që nëse nuk bëhet mësimi online, për ditë që nuk janë fizikish në shkolla në Kosovë, po bëhet një një gjëhet tjilë, të shkolla e në bëllur, për shkak të kushteve duke qenë se përkohësisht mund të mos kenë ngrohje për një arsye apo për një tjetër dhe zhvendoset mësimi online në Shqipëri nuk ndodhë kjo. Po, do më thënë, si që thasht dhe më parë, është ajo absurditeti, që në momentin që vitin e kaluar, ose pëthim, po vitin e kaluar, e, ne kishim pak raste, kishim problemet voglën në situatën e Covidit, kalonim online, tani që ndosht ta kemi pak nevoj, nuk kalojmë online, Pra është një situatë absurdit dhe nuk di se që farët me ndosht në këtë rast. Si u kryua idea për një protest me ngrose për para Ministrisë e Arsimit, prisë një pjesmarja Pjesmarje presim, gjithsesi ideja e ngroses është që ky miku i vogël këtu shërben që ne të ngrojemi dhe të mos kemi fëtote. E një ta logjikë, pra në shkolla përderi sa mungon ngroja, ne mblidhemi bashkë, qojmë nga një ngrose, ja japi ministrist e kdera, ndoshta gjenë shansin që ministrija t'i shpërndaj aty ku ka më shumë nevoj uh, për për ngrotësi në këto ditë të atësar të adimri. Për po gjithë si duhet të jemi të vedishëm që nuk është një zgjidhje. Jo, nuk është një zgjidhje. Pa, pa dyshim që kjo është një mesaj, ka një, një, ka një mesaj të saktuar pjesa që ne po dërgojmë këto ngrose në tek ministria, për të reguar pra që shkolla duhet kënë ngroje në Shqiprin e viti 2022, në Shqiprinë digitale, në Shqiprinë e bashkimit e Europian, Në Shqiprin ku janë arëgjuar 3.5 milion euro vetëm për digitalizim në shkolla, pra e në to klasat me tableta, ku po, një tablet... Po, pra mas këture tabletave mund tishtë edhe një ngrose, nëse do të ishte njëra për e tyra. Tanin kam bër logarit, 3.5 milion euro, si kur të blinin një kondicioner për gjitha shkollat, imbusnin ma i shumë lek gjitha klasat, edhe të pak të nuk dhe ishin në të fëtot. Gjevion nga vëzhgimet që ju keni bërë, për edhe nga situata që e monitoroni vazhdimisht në teren, sa shkolla janë pangrofje në Tiranë, në periferia, po edhe në qytetet tjera, e keni një një numër të përafërt, po themi, se numër të saktë sigurisht nuk mund të ketë. Jo, unë nuk e kam këtë informacion, po undi ditë them këtë, duke pari dhe nga, nga qëfar kam pyetur për rreth, në Tiranë ka shumë shkolla pa ngroje, që s'ka ngroje fare, në për e është kjo pjesa e sobës me dru, ku me shaka them do kryoj Ministria Komitetin e Zjarë Ndezësve, se si janë ata personat në gjdo klasë që ndezin zjarin tek këto shkolla, tu japi ndoj medalje ari për punën e vyër, marri dhe i medalje vetë, se pa tjetër kur kryo një komitet ka që me nevoj duhet uh, të promovojt. Qëpar dhe kërkoni uh, konkretisht, sotë ministri, cilat janë disa nga kërkesat tuaja që do t'i thoni për para ministrisë? Po problemi është që këtu po ndalojmë shkollën 3 ditë për fëmijët, sepse temperaturat po kalojnë në minus. Dhe një, kjo nuk është normale. Thënë, shko në Norvegji ku gjysma e vitit është dimër, temperaturat janë minus vazhdimisht, më thënë si e zgjidhin ata këtë punë, më thënë e lënë shkollën në gjashtë muaj pushim, pra nuk është zgjidhja kjo se ja, tre dit tani jemi me minus, dy dit jemi mirë, tre dit tjera javën tjetër prapë me minus, që do bëjmë, do i lënë fmit pa shkollë, më thënë gjdo tre dit pa shkollë, dhe është, është absurde e situata, dhe ne pikërisht me mesajin që duan për cjelim, duham që t'japi mesaj ministrisë që të sho pak më tepër të kjo pjesë, të kjo problematik. Se në fundit e si janë fmi të vejgjën, more, nuk janë kudi unë. Tri fmi ata një vogël pa ngroje në, në, në temperatura minimale. është absurde. Në Shqipërinë e 2022 në do të kjo. Se këshu kemi qef të krasojmi vetingu për parësi në, në drejtësi, digitalizimi gjithë Shqipëris, Shqipëria Europiane, plëcimi kushteve, po kur vjen puna nuk plëcojmë as kushtin më minimal, ngrojnë shkolla, për ma më vjen turp të flasë për ngrojnë shkollë antimistë të për vete.